Kosova po bën përgatitjet përfundimtare për të shënuar 20 vjetorin e hyrjes së NATO-s në Kosovë. Zyrtarët thonë se aktivitetet kryesore do të mbahen më 12 dhe 13 qershor. Logo që simbolizon 20 vjetorin, ndërsa simboli plumbit që simbolizon paqen. Dhe inspirimi, dhe kështu ka qenë inspirimi për dëlidhjen e këtyre figurave ndërmjet simbolike se plumba që simbolizojnë aeroplanet e NATO-s që mbushën qiellin e Kosovës para 20 viteve dhe plumbin që simbolizon paqen. Për popullin e Kosovës, aeroplanet do të kenë gjithmonë kuptimin e plumbave të paqes që fluturojnë për lirinë tonë. Më 12 qershor do të mbahet edhe një tubim në sheshin Skënderbeu në kryeqytet, ku do të marrin pjesë edhe drejtuesit e vendit dhe përfaqësues të institucioneve ndërkombëtare. Po ashtu do të përurohet edhe busti i ish sekretares amerikane të shtetit, Madeleine Albright. Gjithashtu do të mbahet edhe një konference e sigurisë, në të cilën do të marrin pjesë faktorët kyç të asaj kohe dhe përfaqësues të institucioneve të sigurisë së vendit. Dërsa